Un crimine internazionale. Pra është një krim ndërkombëtar narcotraffico. Mes lëndëve narkotike, per quanto riguarda le sostanze stupefacenti, veçanërisht për lëndët narkotike, i kalon kufit kombëtar ha contatti che vanno oltre i nostri paesi. Dhe ka kontakte që shkon përtej vendeve tona, l'Albania. Italisë dhe Shqipërisë. Di contatti con il Nord Europa. Flasim për kontakte me Europën e Veriut, naturalmente Sud America, kalime në Amerikën e Jugut, Ballkan dhe vende të tjera. Se i risultati odierni Nëse rezultatet e djeshme conseguiti sono stati realizzati, u realizuan, c'è stato un importante është sepse ka pasur një punë të rëndësishme skuadre, che vede come che ha visto come attori non soltanto që ka parë si aktor jo vetëm policinë gjyqësore, rappresentato in questo caso dalla direzione investigativa antimafia, përfaqësuar nga drejtoria investigative antimafia, por dhe kolegët e policisë shqiptare, ma anche e soprattutto per quanto riguarda la sinergia delle autorità por edhe për sa ka të bëjë marrëdhëniet me Eurojust dhe skuadrës së hetimeve të përbashkët. Questo, diciamo, sono risultati importanti. Këto janë rezultate të rëndësishme që mund të arrihen attraverso un perfetto e collaudato vetëm me anë të një di squadra loje skuadre të kolauduar, të gjithë këtyre aktorëve që kanë bashkëpunuar, kontribuar, i falenderoj. Fjalën ja kaloj.